Javën e kaluar përsëri Mcgonigal ka qenë gjykat në Southern District of New York. Ka pas një informacion, pra është dhënë me shkrim nga prokurori Damian Williams, pra saga e tij vazhdon, se për çfarë do të dënohet ai. Flitet për gusht 21 dhe nëndor 21. 225 mijë dollarë që thatë ju, në fakt janë 750 mijë, është edhe një 500 mijë dollarë tjerë është tek gjyqi i Washingtonit. Ajo që unë doja të veçoja, unë e kam marrë të plot letrën që ka çuar prokurori, nuk është shumë tre, thuhet që akuza është për konspiracion. Ka pagesa përmes dy korporatave, janë shkon edhe 3 milion dollarë, që nuk janë as në emër të Mcgonigal, as në emër të Deripaskës, pra pastrim parash. Por ajo që unë doja të veçoja, dhe SPAK-u duhet marrë mësim, është sepse është marrë vendimi nga prokurori, dhe kjo do të kalohet nga dënimi që do bëhet nga gjykatësia, që do t'i merren pronat personale dhe të patundshme që janë si rrëdhoi e korrupsionit. Në qoftë se këto prona, këto pasuri të patundshme dhe personale, janë kaluar të palë të treta, nuk lokalizohen dot, apo janë jashtë juridiksionit kësaj, atëre qeveria, shteti Amerikan, ka të drejt të marri ekuvalentin e këtyre pronave me pasurinë e tij financiare dhe pronave të patundshme. Në fakt, një rrogtar i FBI-t, i cili ka shpëtuar nga akuzat e spionazhit, nuk ka pasur të ardhurat të mëdha, por në momentin që është punësuar nga Deripaska, kanë qenë miliona dollarë. Flitet edhe për një shifër 3 milion dollarë të marrë në Shqipëri. Interesant është sepse gjyqtarja në këtë seancë tha që dënimet do të jenë të njëpasnjëshme, pra do të ketë dënim edhe në Washington. Në 13 shtatorë dhe ai do të jetë atje, do të jetë në person, personalisht apo me video conference, nuk jam i sigurt.